Vitin isi me premtime për fitore të mëdha nga Sali Berisha, ndërsa i do të përballej në garën e parë në të gjithë vendin, pas rikthimit në Selin Blum. Fitimtar, shkruaje fitimtar. Në garë me Lurzin Bashën, a i fitoj së bashku me Ilir Metën, duke e formuar i pari skuadrën e përballjes në 61 bashkit e vendit. Po rrugës humbi logon e Partisë Demokratike dhe beteja në KSZ ishte humbur, pavarësisht se Berisha nuk la gur pa lëvizur. Ligji fliste çdo herë kundër tij. Berisha arriti të konsolidoi grupin e tij për garën dhe bëri fushat në çdo bashki. Ishin kandidatët e tij, por emri në krye të listës i Ilir Metës, që edhe një herë shërbeu si varka shpëtuese e Berishës. Me koalicionin Bashk Fitojmë. Ai që la Basha t'i mbaj karrigen e kryetarit, Enke Lejda Libeja, nuk e pati as pak të lehtë të mbaj peshën e logos së PD-s. Ishte një proces i mundimshëm për zgjedhje e bashkive, ku ai do të kishte kandidat. Alibeaj si kryetari komanduar eci në rrugën e Lulzim Bashës dhe dorëzoi në KSZ 14 emrat e PD-s në garë në momentin e fundit. 20 janë depozituar. Ju dhe gjithë qytetarët. Fushata për grupin Alibeaj nuk të i kaloi luftën e brendshme. Në një muaj, në një fushat të vakët, ku në pjesën më të madhe as nuk shkeli, fokus ishte Berisha, dhe pse ai nuk duhet të votohej prej demokratëve. Jam bashkë me Edi Ramën. Edi Rama ndërkohë ishte në pozitë komode, me pritshmëri maksimaliste, dhe rezultati nuk i doli jashtë parashikimit. Në ditën e përballjes, Edi Rama humbi shumë pak, nga ajo që pati fituar pa garë në 2019-ën. Për herë të parë, ndroi faqen e humbjeve në Shkodër. Benet Beci ndoshta ishte fitoria më e madhe për socialistët, dhe humbja dërmuese për demokratët e Sali Berishës. Partia Socialiste mori 53 bashki, 7 opozita e Berishës me Metën dhe 1 mega. Edi Rama mesazhin e parë pas këtij rezultati e pati për demokratët e Berishës. Dua të falenderoj nga zemra edhe çdo zgjedhës të djathtë. Në kampin e Foltores u ngrit një pyetje për kreun e saj. Si e lexoni votën e qytetarëve veçanërisht të Shkodrës? A mbani ju përgjegjësi si lider i opozitës, a do t'i jepni ju dorëheqje? Shkodra që ta thoni ju zonjë, votoj ndër në pushtim të vërtet, në qofë se menon ti, apo në kusht tjetër, se tërhiqet Sali Berisha para krimit, a ju shëveshën e ti pa pasion. Në vend të parit nga vetja për çfarë nuk shkoi në zgjedhje, Berisha përsëriti një këngë dëgjuar shpesh edhe nga Lulzim Basha në 10 vitet e tij në krye të opozitës, që votat i ia vodhi Edi Rama. Ilir Meta heshti ndërsa vendosi të shkonte në zyrë Sali Berishës. Meta, drejtuesi zyrtar i koalicionit Bashk Fitojmë, nuk pa arsye për tërheqje dhe qëndroi tek e njëjta gjuhë si Berisha, se së bashku do i futeshin punës për të gjetur parregullsitë që ndodhen në zgjedhje. I gjithë ky shkatrim i procesit zgjedhor, i detërsimit të votës së lirë të qytetarëve shqiptar. Partia Demokratike Zyrtare nuk mori asnjë bashki. Në Tiranë ku pati kandidat doli forcë 4, ndërsa në të gjithë vendin nuk arriti të marrë më shumë se 100.000 vota. Këtij rezultati i u gëzua më shumë se të gjithë Lulzim Basha. Ishte arsyeja që ai priste për rikthim. I komanduar i ti la karigen e kryetarit bosh 3 dit pas zgjedhjeve, kur panorama e rezultatit ishte e qartë. Më 24 maj, Lulzim Basha shfaqet për herë të parë në takime, pasi nuk bëri as një dit fushat, dërsa në PD-n zyrtare nisin programimet për zgjedhjen për kryetar. Rikthimi 4 i Lulzim Bashës do të mbetet në memorien e demokratve, si momenti kur Partia Demokratike u nda në 3 pjesë. Madje edhe për një rikthim që gati nuk shkaktoi një dhunë tjetër në dyert e Selis, kësaj here të Selis me qira të Bashës. Votojnë fuqi që ata sot e dinë. Mos dalin ata. Ishin 10 orë mbledhje të gjatë e debati tensionuar ai që vendosi rikthimin e Lulzim Bashës. Të mbetur vetëm 17 antarë të kryesisë, pa Gazmendbardhin, Jorida Tabakun dhe 17 deputet të larguar nga Selia me qira, u vendos data 29 korrik si dita e rikthimit të Lulzim Bashës. Platforma e Gazmendbardhit për bashkimin e demokratëve ishte refuzuar. Lulzim Basha kërkoi rikthim para sezonit të pushimit. Gazmendbardhi e nda u rrugën e tij. Dy bashkëpunëtorët më të ngushtë dikur u kthyen në armiq politik.
Bardhi zhvilloi procese për të anuluar zgjedhjet e 29 korikut, por grupi i ngushtë i Bashës eci pa e kthyer kokën pas për të parë se PD-ja po mbetej një grusht i vogël njerëzish. Dhe 29 koriku e bëri fakt këtë. Dersa në 2021-shën, Basha u rikonfirmua si kryetar me mbi 32.000 vota të demokratëve. Në këtë rikthim të katërt të tij ai mori vetëm 16.000 vota, në një gar ku ishte përballë një figure të panjohur si Gjerçani, që thjesht shërbeu sa për konkurent. Le ta nisim pra së bashku këtë rrugtim. Pa cinizëm dhe pa dashëkisi ndaj askujt. Me dëmshuri për fatet e çdo shqiptari. Në shtator, Lulzim Basha mbylli rikthimin e tij duke mbledhur kuvendin e tij kombëtar ku qëllimi vetëm ishte të largonte Gazmend Bardhin. Duke ia marrë me statut postin e kryetarit të grupit, më pas duke e larguar nga sekretari i përgjithshëm dhe më vonë duke e përjashtuar atë nga lista e anëtarëve të PD-s. Në asnjë rast nuk kanë vendosur interesat personale mbi interesat e demokratëve dhe të shqiptarëve. Numri më i madh i deputetëve demokratë, rreth 17 të tillë, ndërkohë u rreshtuan me Bardhin dhe vijojnë të jenë me të. Kjo e dobësoi Bashën në parlament. Me 10 deputet, Lulzim Basha nuk mund të ndërmarrë asnjë nismë që kërkon vota në parlament. Shqiptarët ju ka ardhur në majtë hundës, janë neveritur me një parlament ku kap shpifja shpifjen, qelpsin liku, qelpsin likun, prandaj ndroj kanalin, sa herë fillon ky parlament. Ti je i vetmi njëri në këtë sallë që e vetë shpallur kryetar partie dhe nuk guxon të mbledhësh grupin parlamentar të partisë që mendon se përfaqëson. Gazmend Bardhi ende zyrtarisht vijon të jetë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Janë drejtuar shërbimeve juridike, bërë interpretimin e kësaj situate të pa precedent në historikun e parlamentarizmit shqiptar. Një betejë gati një mujore Basha Bardhi për këtë post dhe jo vetëm, nuk e mbylli dilemën dhe Lindita Nikolla nuk e lexoi atë çfarë u kërkoi juristëve të saj, se kush nga ata ka të drejtë. Lulzim Basha dhe Gazmend Bardhi ndërkohë vijojnë të jenë në gjykat. Gazmend Bardhi ndërkohë lëvizi dhe gurin e fundit kundër Lulzim Bashës. Më 5 shtator ai thirr një tryezë të gjerë me deputetët demokrat dhe për herë të parë pas ndarjes së tij nga Berisha u ul në një tryezë me të. E kam thirrur të takim me besimin e plot që çështjet që na ndajnë janë shumë pak se sa çështjet që na bashkojnë. Janë 620.000 opozitar që sot marrin frymë lirisht dhe me optimizëm. Bashkimi real Berisha Bardhi ende nuk ka ndodhur. Ata ende nuk kanë folur për atë që i ndan. Bardhi nuk ka shkelur nëse linjë që drejtohet prej Sali Berishës dhe nuk e njeh atë si kryetar. Njësoj dhe deputetët e tij. Partia Demokratike sot, si sigur po them, ka një perceptim jo të mirë në publik. Pra ne duhet gjejmë edhe një emër të ri, duhet të kemi edhe një mundësi tjetër. Paktën të kemi një opozitë të fortë dhe një opozitë federative, një opozitë e cila është e gatshme ti përfaqësoj gjitha shtresat opozitare që shoqërisë shqiptare ti mbledh brenda vetes, tu jap një simbol dhe ky simbol është kandidati për kryeministër. Por në parlament dy grupet janë bashkuar dhe në unison për kaosin që krijojnë. Dy grupimet kërkojnë komisione hetimore dhe marrjen e postit të bashkëkryetarit të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Dy kërkesa që kanë rënë, por ata nuk heqin dorë nga bllokimi i seancave parlamentare që prej fillimit të tetorit. Kanë kërcënuar me grevurie në parlament, por ky kulm i aksionit të tyre nuk ka ardhur ende, e ndoshta nuk do të vi. Fundi dhjetorit megjithatë i dha një lajm të gëzueshëm Berishës, edhe pse nuk e priste. Nuk duhet kemi shpresë te këto organe që janë sot deg më verbër e ekzekutivit në Shqipëri. Ndërsa u shkoi me mbështetës te godina, gjyqtarët e gjykatës së lartë i akthyen përkohësisht vulën e humbur Berishës. Gjykata Supreme zhbëri vendimin e apelit të 3 marsit dhe la në fuqi zhukrin për logon dhe vulën e PD-s. Deri në një vendim të dytë, po nga apeli, vula blu është në krahun e Berishës dhe të tive. Gjykata e lartë
nuk u ngrit në lartësinë e misionit saj që të rrëzoj përfundimisht vendimin e apelit. Aktualisht në fuqi është vendimi i shkallës parë, sepse gjykata e lartë nuk e çoi për rigjykim në shkallën e parë, por e çoi për rigjykim në apel. Viti politik i socialistëve është më i qetë. Edi Rama vjen mandatin e tretë i patrazuar, por edhe me reflektim. Është arsyeja ekzistencës sonë. Në fillim të shtatorit ai ndroi gati gjysmën e qeverisë, futi 5 figura të reja në kabinet dhe 2 zhvendosje ministrish. Igli Hasani, që zuri vendin e Olta Gjatshkës, ishte surpriza e tij, ndërsa për herë të parë pjesë e Këshillit të Ministrave u bën dhe Ervin Mete, Arbian Mazniku dhe Albana Koçiu. Si kryeministër, ai është ulur rradh në karigen në parlament dhe më shumë i fokusuar në agjendën e tij ndërkombëtare. Ngjarja kryesore ndodhi në Tiranë. Për herë të parë, samiti i procesit të Berlinit u mbajt jashtë kufive të Bashkimit Evropian. Edi Rama edhe një herë ishte mikpritës i një eventi ndërkombëtar pas samitit BE Ballkani Perëndimor. Premtimet ekonomike të procesit të Berlinit nuk janë realizuar plotësisht. Në këtë samit u fol për më shumë para në vendet e rajonit, por dhe afatin se kur këto vende do të mund të jenë pjesë e atyre të Bashkimit Evropian. Duhet jemi gati në të dyja anë, deri në 2030-ën për të zgjeruar. Një ardhje e ftohtë ishte edhe ajo e kryeministrit të Greqisë, Mitsotakis. Megjithatë, dy kryeministrat patën dhe një takim mes tyre. Marrëdhëniet mes dy vendeve fqinje u ftohën në temperaturat e larta të gushtit kur presidenti Bajram Begaj refuzoi ftesën e kryeministrit grek për një darkin formale në Athinë më datën 21 tetor. Ai nuk ishte ftuar Ramën, sikundër kishte vepruar me liderët e vendeve të tjera të rajonit. Arsyeja ishte Fredi Beleri në burg, që zyrtarët e lartë grek kanë kërkuar gjykim të drejtë nga drejtësia e vendit dhe betimin e tij si kryebashkiak i Himarës. Çështja e tij ende vazhdon në gjykatat e vendit, ndërsa vetë Greqia kërcënon me bllokim të negociatave për Shqipërinë. Në angazhimin ndërkombëtar, Edi Rama ndërkohë ka vendosur një marrëdhënie më të ngushtë me çdo shtet tjetër, me Italinë. Më 6 nëntor, në Rom, kryeministri shqiptar nënshkroi një marrëveshje me homologën Giorgia Meloni për të akomoduar përkohësisht emigrantët afrikan në vendin tonë. Marrëveshja, nëse do të zbatohet apo jo, do e vendos gjykata kushtetuese, që pritet të marrë vendimin brenda muajit mars të 2024-s. Noi non avremo fatto questo accordo con nessun altro stato UE. Ne nuk do të bënim këtë marrëveshje me asnjë vend tjetër apo shtet të BE-s. Unë nuk besoj që ne nuk do të jemi në gjendje të paguajmë atë borxhin që kemi drejt Italisë për atë që kanë bërë për ne, nga dita e parë që kemi arritur në brigjet në këtë anë të bregut të detit, për gjetur mbështetje dhe për të pasur një jetë më të mirë. Nëse Italia thërret, Shqipëria përgjigjet. Ne nuk kemi forcën dhe kapacitetin për qenë zgjidhja, por mendoj që kemi detyrën, angazhimin, obligimin dhe një kapacitet për të dhënë ndihmë. E abbiamo anche una certa capacità per dare una mano. Në shtator, presidenca shqiptare e Këshillit të Sigurimit të OKB-s organizoi një nga sesionet më të rëndësishme si kryesues e këtij organi. Debati i hapur i nivelit të lartë u kryesua nga kryeministri Rama, me pjesëmarrjen e presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe 50 krerëve të shteteve. There is a solution for this. Ka një zgjidhje për këtë. Nëse bini dakord, ju ndaloni luftën dhe presidenti Zelensky nuk do të mbajë fjalën.